mendoj se qëllimi i këtij studimi ka qenë kryesisht për dhunën që ushtrohet në punë. Edhe dhuna është natyrisht dhunë verbale, ajo që theksoi edhe zotëria këtu, por ajo që është shumë e rëndësishme është dhuna psikologjike. Do me thënë, që shumë herë njerëzit nuk e kuptojnë. Edhe vetë i dhunuar, ndonjëherë nuk e di, është në ankth, është në stres, ka frikë, ka pasiguri, nuk ndjet mirë, nuk shkon i kënaqur në punë. Do të thënë, largohet nga ajo ditë pune i mërzitur, i stresuar, me frikën mund të heqë nga puna, nuk po merr shpërbimin e duhur, nuk ndjehet e respektuar, nuk çmohet për atë që bën e tjerë. Pra kjo është dhuna më e madhe që mund t'i ushtrohet ndaj njeriu. E njohin shqiptarët që është dhunë kjo? Prandaj them që domethënë duhet të ndryshoj koncepti për dhunën. Ajo dhuna thjesht duke i bërtitur, duke e shar, është pak. Domethënë është më e dukshmja. Domethënë ajo mund ta dalloj kushdo. Pa ajo dhuna që ti shkon me ankth në punë, sepse nuk e ambientin e duhur. Se nuk të vlerësojnë, se nuk të japin mundësi për të evoluar, që nuk të çmojnë atë që bëjnë, kjo është shumë e rrezikshme.